Presidenti I shtetit Stevo Pendarovski nuk do të luaj me mandatin, prandaj së pari do të zhvilloj konsultime me partit e më pas do t'ja dërzoj mandatin partisë cila ka shumicë në kuvend. Presidenti Stevo Pendarovski do të zhvilloj konsultime me partit politike para se të dërzoj mandatin. Konsultime do të mbahen pas konstituimit të kuvendit. Si pas kushtetutës, afati I fundit për formim të parlamentit është 20 ditë pas mbajtjes së zgjedhjeve, kurse mandatari brenda 20 ditëve nga dita e marrjes së mandatit në kuvend, duhet ta paraqisë programin dhe ta propozojë përbërjen e qeverisë së re. Si pas dispozitave kushtetuese, mandati për përbërjen e qeverisë do t'i dorëzohet kandidatit të partisë, respektivisht partive të cilat do të sigurojnë shumicë në kuvend. Në rast se mandatari nuk arrin ta formojë qeverinë, ai duhet ta kthejë mandatin, por në kushtetutën e Maqedonisë nuk ka dispozitë të qartë çka ndodh nëse mandatari nuk e formon qeverinë brenda afatit të parapar. Tako slučaj imaše në izborite vo 2016 godina, koga VMRO-DPMN, kako partija së najgolem broj osvojeni pratenički mista, go dobi mandatot za sostav na nova vlada. Но откако меѓупартиските преговори не успеа, тогашниот мандатар и председател на партијата ВМРО-ДПМН Никола Груевски го врати мандатот кај председателот Ѓорѓи Иванов, кој пак му го довери на тогашниот лидер на опозицијата Зоран Заев. Истовремено, барајќи од него да подпише и писмени гаранции дека нема да ја загрози унитарноста на државата, како и подписи од сите пратеници дека има мнозинство во собранието. Praktika e deritanishme ka qenë që mandati gjithmonë t'i jepet partisë e cila ka fituar më shumë deputet, por nëse nuk arrin ta formoj qeverinë, atëherë mandati shkon në duart e partisë së dytë me më shumë mandate. Afati I fundit për formimin e qeverisë është 20 ditë pas zgjedhjeve, që I bie 5 gusht. Nuk dihet çka do të ndodhë në periudhën që vijon, ka negociata të vështira dhe pazare të gjata mes partive, veçanërisht për shkak se rezultatet janë shumë të ngushta. Sipas rezultateve fillestare që I publikoi Komisioni Shtetror I Zgjedhjeve, koalicioni Mundemi I udhëhequr nga LSDM-ja ka fituar 46 deputet, koalicioni VMRO-DPMN-s 44, BDI-ja 15, Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa 12 e majta 2 kurse PDSH-ja siguroi vetëm një mandat.